Rreth 50 metër linear janë ngryer ndër vite e tokë bujqësore nga lumidrin. Argjinatura ndërtuar së fundmi dhe rikonstruksioni i saj ekzistues kanë bërë që tashmë erozioni të mos dëmtojë më tokat e banorëve. Kjo është zona më problematike e njësisë administrative Bërdic, ku në kohën e rreshtëve të dendrit është pika më kritike e daljes lumit drin nga shtrati dhe del direkt tek harku i Bërdicës. Realisht në këtë zonë janë bërë disa ndërhyrje që nga viti 2008-2009 ka vazhduar me investimin e 2013 dhe së fundi me vitin 2020-2021. Sigurisht këtu janë bërë shumë punime të cilat të mira që kanë ndikuar në mbrojtjen e tokës bujqësore, sepse këtu ka qenë zona më problematike që ka pasur erozion drini në tokët bujqësore. Plumbi thot se nevojitet vijimi këti investimi për të mbrojtur tokat e Baçalekut me një investim për 700 meter do të zgjidhte përfundimisht situatën. Këtu është edhe një segment si të kryet të investimi plot është e nevojshme si të vazhdoj me rrëth 700 metra linar dhe të kura vjetër e Baçalekut, në mënyrë si edhe lagja e qytetit si që është Baçalekut të mbrojt, sepse është shumë problematike në kohën e rreshjeve. Në përmjet këti investimi është mundësuar ndërtimi rreth 0.4 km struktur të mbrojtjes të gryerat të tokave bujqësore nga lumidrin në zonën e Bërdicës. Kjo ndërhyrje mbron nga gryerjet jo vetëm tokën bujqësore, por edhe të shtëpive të banimit dhe bizneseve rreth kësaj zone. Struktura mbrojtëse konsiston në veshjen me gur të bregut dhe ndërtimit të paneleve tërthore po me gur, ndërtimi cili është tejet i nevojshëm të vijojë në drejtimin e urës së vjetër të Baçalekut.